Një ajet që besoj gjithë ju e dini, është një pjesë e ajetit 195 Bekare. Allahu Dhul Gjelal thot: "Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah." Shpenzoni, jepni në rrugën e Allahut fi sabilillah dhe mos guxoni, mos lejoni që ju me duart e juaja të shkoni në shkatrim. Mos u bëni shkaktar ju veten me dërgun të lhyqen shkatrim. Allahu thot. Është interesant të kjo ajet na jep kuptimin, një prej kuptimeve të këtij ajeti, na tregon Abu Ayyub al-Ansari radiallahu anhu. Kush është Abu Ayyubi? Sahabia, po çka është veçoria, një prej veçorive të tija? Ha? I ka bo konak edhe një koqirlok pejgamberit alayhis salatu wassalam, ja ka lëshu shtëpin Ebu Ejub el Ansari. Thot ky Ebu Ejubi për ajetin 195, në gjithë njërë ajetin, kuptoj ajetin edhe tash ky ta tregon arsynin dhe sfigimin e ajetit. Allahu thot: "Wa anfiqu fi sabilillah." Shpenzoni dhe japni rrugën e Allahut për Allahun, për këtë fe. "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." E mos guxoni ju me mjali ju vetës, me durt e juja, me punët e juja, me veprimin tuaj, me shku në shkatrim, me shkatru vetën. Çka i bën kjo? Ebu Ejub el-Ansari na tregon, na përkthen këtë ajet. Kështu thotë. Thotë, kur filloi mu përhap Islami, dhe filluan të rritet, filloi të rritet numri i atyre njerëzve që ndihmojnë Islamin, ata që ishin shërptor të Islamit. Thot, disa filluan t'i thojnë shoqishoqit fshehur azi: "Ne nuk po e ndihmojmë mu pejgamberin, se ju në bo bon musliman. S'kem nevoj në atash me vazhdu dhe ne me përkrava, me mbështetit mu kuen pjesë e këti projekti e kështu më radhë. Po, hajde ne po fillojmë të meremi me punë tona private, po meremi me evlat ton, po meremi ka pak me biznis, e kështu më radhë." Po parafrazojnë. Këta që thanë këtë fjallë, këta që i bënë këtë dëshmi, para se me thonë këtë dëshmi, këta veç kishin qenë pjesmarës në të gjitha betejat me pejgamberin e sam. Këta kishin qenë pjesmarës edhe kontribus në gjitha projektet me pejgamberin e sam. Po, edhe njëre, e po nëse u rrit numri muslimanëve, ju në rrit për krasit dhe shërptor të kësaj feje, tha, tash na, tha pak, tha, na e kemi e kontributin, bol, bol, ha, të dalin dhe musliman tri, veçna, na po ndalim pak, po skajohemi pak, e po fillim po miremi pak na me vetë vetën tonë. Atëherë, Allahu Azza wa Jall e zbriti ajetin 195, mi qërtu, qërtim, kjo qërtim, "Wa anfiqu fi sabilillah." Vazhdani të shpenzani dhe tjepni për Allahun, për këtë fej. E ajo që ka ju keni dëshmu, ajo juve do t'ju qonë në shkatrim. Dhe më thonë, me i sabotu projektet e kësaj feje, edhe më marë ti vetëm për vetë vetën tonde, edhe për vlat të tu dhe me t'interesu vetëm pasunia jote, po, biznesi dhe puna është i badet, por ty gjithsesi duhet të të interesoj edhe dinit, e curia festënde, si po ecim punt, si është halli xhamive, si është halli nxancave, si është halli i davetit, si është halli i kësaj, i asaj, dhe ti duhesh me pas akses edhe hise në çdo punt të hajrit që bëhet për këtë fe dhe që provohet të ndihmohet kjo fe.